Përshëndetje miq, mirëserdhët në Box Pop. Tema për sot është: a mendoni që duhet të vazhdojnë protestat për rritjen e çmimeve? Le të ndjekim përgjigjet e qytetarëve. A duhet të vazhdojnë protestat për rritjen e çmimeve? Jo protesta, po duhet të ngrihet gjithë populli. S'merren fare me punës. Po sigurisht. Po jo me dhunë. Me dhunë jam dakord. Patjetër, ata që kanë lekë nuk kanë problem. Duhet të vazhdojnë, po si. Mendoj që duhet se s'mat. Se zbënd, se zbënd, se zbënd. Pa tjetër. Pa tjetër. Po, pa tjetër. Po, duhet. Pa tjetër, pa tjetër. Më bë ditë natë. Të vazhdojnë. Duhet të vazhdojnë. Të vazhdojnë. Pa tjetër që të vazhdojnë. Pa tjetër. Po. Aty që është puna, çmimet u kanë kohë që kanë fillu mërzatni. Unë po thejmë vetëm një fakt që ujtën ne, para 70 vjetëve kemi pagu 15.000 lekë, sa të pagujmë 30 dopje. Kështu që ne kur na bje thiga në palcë, atëhere ngrehemi. Ka mund dalë gjithë popullë, ka mund si që kërkojmë tokë, kërkojmë ato kërkesa që kemi për të shfaqë të mi vjallë. Po e me dhonë, nuk kemi fitim. Në vje keqë, po ne jemi popullë që gjënohë. Sa më shumë ne vesh litarin fytë, ne vetëm më keqë, themi po. Është shumë krim. Ne ta krasim vetën me komshit, ne jemi shumë më poshtë me ekonomi dhe shumë më keqë. Ato shumë më lart me ekonomië dhe shpimet i kanë prap. Tjetër gjë nuk di çfarë të them. Ditë natë duhet të vazhdoj. Jo sezonale, jo trakatoroshe. Not ditë natë. Gjesa të mbanë vesh qeveria. Gjesa të bindet qeveria, po. Deri sa të ketë ndryshim. Se ti të shohim. Ju personalisht ishit mbrëmë në protest? Jo, nuk isha se ashtu pata një punë, nuk do rëndët. Unë kalova kom nejtë pak edhe hika, me thamë të rëndët. Jo. Pa mundësi nga smulliku se është gjunof mos dalësh aty. Trish atje 24 orë, 48 orë. Unë personalisht, unë kam marrë vetëm për protestë, unë nuk jetoj këtu. Enkas për të marrë pjesë protestë. Jo, test. Jo, nuk isha. Me kismet zotit. Po, me kismet po më ndalë. Mëram, do marrë prapë. Sot po. Besoj se po. Po. Sot do jemi. Ja, pra miq, këto ishin dhe përgjigjet e qytetarëve për sot. Mos harroni na ndiqni në rrjetet tona sociale dhe në abc.news.al. Faleminderit.